Agron Mema, nga Piqera, si me profesion gazetar, shkruan edhe poezi. Brenda tyre ka det e lirik malli, ka trishtim, por edhe dashuri. Dhe si një kronikan, nuk i ndahet perëndimeve dhe agimeve të qytetit Sarandës. Panoramë dhimbshme. Mure të gremisura, çati të rëna. Ato e dinë se ç'mbajnë, dhimbjen që kanë brenda një det sa oqean. Një tingull vajtues klarinete përhapet nga bregu te i lumit. Qan hallet e mëdha të kësaj jete, mbledhur tek loti hidhur i burrit. Përhapet dhimbja e këngës, valve të lumit, luleve të lëndinës. Me hallet e dertet e zemrës, shoqëruar me trishtim të violinës. Dhe i kënata erdhët, lodhur nga dal. Plot drit vjen i bardhi mëngjes, zemra e përvëluar tretur në mall, troket përsëri e ndez një shpresë. Bravo.